Ky është Klodian Xhompalaj, një 17 vjeçar nga Shqipëria. Viti i fundit i shkollës së mesme e gjen atë shumë larg vendlindjes dhe familjes së tij. Ai ndodhet në Shtetet e Bashkuara fal një burse të Departamentit Amerikan të Shtetit, si pjesë e programit për studim dhe shkëmbim të të rinjeve Kennedy Lugar. Klodiani nuk paguan as për shkollim dhe as për strehimin e tij në SBA. Deri në fund të vitit shkollor, programi parashikon që ai të shëndrojë tek një familje amerikane. Qënd ditët e para që kur i takova për herë të parë, më i thira mami edhe babi. Edhe këta e kanë shumë qef, pra e pëlqejnë kur i thre mami dhe babi, një person që ti nuk e njeft, të thret me këtë emër dashurie, siç ta them. Edhe kam një kontakt shumë mirë me ta. Çdo problem që e kam pasur, e kam shprehur tek ata. Kam vetë vëllezërit dhe motrat e familjes. Pra, duket si një familje e dytë. They are just like your kids. Ata të bëhen si fëmijët e tu. Përjashtuar që ti nuk e di të shkuarën e tyre. Nuk e di se çfarë kanë bërë kur ishin të vegjël. Cila ishte fjala e tyre e parë apo marrëdhëniet me motrat dhe vëllezërit e tyre? Por, ata janë fëmijët e tu për një vit, dhe gjatë kësaj periude ti sheh raportet e tyre me vëllezrit dhe motrat e rinj, sheh gjërat që atyre u interesojnë dhe rrugën që duan të ndjekin. Kujdesemi që ata të shkojnë në shkollë, të marrin pjesë në takimet me prindër, takoj mësuesit dhe nëse ata kanë ndonjë problem, shkolla na njofton. Por me Klodianin nuk kemi patur probleme, është nxënës i shkëlqyer. Klodiani është nxënësi 11 që strehon kjo familje. Ai thotë se përvoja amerikane ka ndikuar në pjekurinë e tij. Jam përroruar gjogja sepse çdo gjë duket më serioze tani. Ke shkuar në Amerikë dhe po bën një shkollim atje me një familje që nuk e ke pasur fare, edhe duket sikur i rrit gjogja. Jo vetëm edhe pamja trupore si shikohet, por edhe nga ana psikologjike është gjogja. Largimi me familjen dhe tani që nuk e ke për krajin asaj familje që ka rrit deri tani, është goxha ndikim edhe goxha zhvillim. Qëndrimi në SBA për Klodianin do të thotë dhe për shtatje me diversitetin kulturor. Kam shok nga Paraguay, kam shok nga Kili, nga Gjermania, nga Kanadaja. Do të thonë ka shumë persona të cilët kanë ardhur me qëllim që të përmbushin këtë vit, edhe secili ka takuar dikën që është për të njëjtin program nga një shtet tjetër. Do të thonë kemi kriju i familje që ka vendodhin e saj në gjithë botën, jo vetëm një shtet. Por nuk janë vetëm nxënësit ata që përfitojnë nga një program i tillë. Kemi menduar që një ditë udhëtojmë nëpër botë me fëmijët tanë, por tashmë kemi përfunduar disi me 5 fëmijë dhe të udhëtosh me të gjitha ata do të na kushtonte shumë shtrenjtë. Ndaj që të sillnim botën në shtëpi përmes programeve të këmbimit ishte gjëja e dytë më e mirë që bëm. Do të inkurajoja njerëzit që të udhëtojnë të takojnë njerëz nga këto vende. Jetoni atje nëse mundeni, sepse në të kundërtën është e vështirë ta kuptosh botën nëse e sheh atë vetëm nga një këndvështrim. Takoni njerëz nga vende të tjera dhe ftojeni ata në shtëpi, vizitoni botën. Të zotët e shtëpisë thonë se nuk ka nevojë të jesh i pasur që t'i hapësh dyert për të tjerët, mjafton të ndash atë që ke. Pas një viti bashk, ndarja bëhet e vështirë. Tani kemi lidhje në mbar botën, kur të dalim në pension, base do të vizitojmë disa prej tyre. Kjo do të ishte e mrekullueshme. Por malli për njëri tjetri nuk është problemi i vetëm. Kthimi në shtëpi mund të jetë i vështirë për ta, sepse kanë qenë këtu për një vit dhe kanë pasur jetë krejtësisht ndryshe në një mjedis tjetër. Janë rritur aq shumë, ndërsa në vendlindje në shumicën e rasteve, mjedisi atje nuk ndryshon. Pikpamjet e tyre janë zgjeruar aq shumë sa që kur të shkojnë në shtëpi, shokut do të duken të vegjël. Është e vështirë. Ndaj përqendrohemi që t'i përgatisim për atë moment. Çdo student tu sapo shkon high school, mendon se çfarë do bëj për të ardhmen, të gjej një punë, ndërsa unë nuk i kam pasur këto mendime kur jam futur. Tani besoj që siç e thash edhe më parë, është zhvilluar truri, psikologjia edhe po bëj përpara, po mendoj për karrierën. Ndërsa për Shqipërinë, them drejtën vjen keq sepse në gjimnazet që janë në Shqipëri nuk është një farë edukimi serios për karrierën, për të ardhmen.
thjesht ata përfundojnë gjimnazin edhe më pas secili përballet vetëm me detin ose me oqeanin e tyre. Jeta në Amerikë nxit këtyre nxënësve vullnetin që të kontribuojnë për vendin e tyre. Të them të drejtën, besoj se do kemi një të ardhme të mirë edhe nëse qëndrojnë në Shqipëri. Më thonë nëse bëj një universitet dhe vazhdoj me këtë ritëm që kam me mësimet, besoj që mund të arrij diçka të mirë edhe atje. Kuptohet që dëshira është si çdo njeriu, besoj që është ta bëj një vend më të zhvilluar. Po gjithmonë kam dëshirë që frutin tim ta jap në Shqipëri. Programi nga i cili përfitoi Klodiani siguron bursa të plota për nxënës të shkollave të mesme nga vende me shumicë myslimane. Prej vitit 2003 deri tani janë rreth 12.000 nxënës nga mbar bota që kanë përfituar nga ky program. Për Zërin e Amerikës, Burim Goxhuli, Virginia.